Përshëndetje, unë jam Anisa Kryziu dhe jam këtu për me nda bashkë me ju një arkitektur rreth qytetit Prishtinës në kuadër të projektit Preserving Western Balkans, specifikisht Preserving Prishtina. Në pamundësi me i vizitu të gjitha objektet të cilat janë pjesë e studimit të Preserving Prishtina, ne do të ndalemi në disa prej objekteve karakteristike të cilat reprezentojnë pikat të caktuara të qytetit dhe formojnë një imazh të qytetit të plotë në aspekt kulturor, historik, politik dhe arkitekturor. Këto objekte të cilat janë subjekti studimit tonë janë ndërtesa të braktisura ose pjesërisht të braktisura, disa prej tyre monumente ose jo, dhe ndërtesa të cilat me kohë janë shpërfytyruar dhe janë keq trajtuar me materiale jo kompatibile të cilat e kanë humbur specifikat e tyre arkitektonike për kohën kur janë ndërtuar. Për më tepër informata, mos harroni me shique faqen e preservingprishtina.city, ku mund të gjeni më shumë fotografi të gjendjes ekzistuese dhe foto të vjetra të qytetit dhe të këtyre ndërtesave në studim, si dhe mund të gjeni informata dhe burimet prej ku kanë rrjedhur këto informata. Gërmimet arkeologjike tregojnë se ky territor ka qenë i populluar dendur qysh në neolitin e vonë. Dëshmi të banimit është gjetja e ikonës së mbretëresha në Frën, figurinë neolitike nga terrakota e kultit të Vinçës, shekulli i 6 dhe i 5 para erës sonë, e cila u gjen gjatë hapjes së temelit të Tjertores në afërsi të qytetit. 10 kilometra në juglindje të Prishtinës gjendet trashëgimia Ulpianës, shekulli i 2 pas Krishtit, kryeqyteti i provincës romake të Dardanisë. Në kohën romake, shumë rrugë të rëndësishme kalonin afër Prishtinës së sotme. Dhe ndër më të rëndësishmet është rruga ushtarake romake Via Egnatia, rrugë shumë e rëndësishme asaj kohe e cila kalonte nëpër Statio Ulpiana municipium në atë kohë. Afërsia minjerave si Novobrdo, Janjeva dhe Trepça përcaktoi që në mesjetën e Prishtinës një numër i caktuar i banorëve të jetonin në këtë territor dhe të ishin të angazhuar në përpunimin e xerës. Zona historike e Prishtinës daton që nga shekulli i 13, kur ajo përmendej si fshat. Në mesjet ishte treve madhe tregtare dhe më 1525 u zhvillua në qytet për shkak të pozicionit të mirë gjeografik në kryqëzim të rrugëve mesjetare tregtare. Në 1662, Prishtina veç posedonte zonë tregtare të mbuluar, kishte qashin dhe hamamin si dhe 11 hane dhe rreth 300 dyqane. Në Prishtinë kanë kaluar 2 lumej, Vellusha dhe Prishtevka, të cilat janë mbuluar pas viteve të 70-ta të shekullit 20. Në 1946, Prishtina u bë qendër administrative e rajonit autonom të Kosovës Metohis, brenda Republikës Popullore Federale të Jugosllavisë. Pas luftës së vitit 1999, qyteti i Prishtinës ka ndryshuar shumë duke pësuar shpërfytyrim urban dhe humbje të indit historik nga vrulli i ndërtimeve të paligjshme. Prapa meje është xhamia e njohur ndryshe si xhamia e Qashis ose xhamia e Gurit për shkak të minares së saj të mbuluar prej guri, e cila ishte pjesë e ansamblit të pazarit të Prishtinës, ansambël i cili gjendej në anën tjetër të rrugës, ku sot qëndron objekti i Parlamentit të Kosovës dhe kur dikur ishte edhe hamami i vjetër i Prishtinës. Zona qendrore e qytetit të vjetër të Prishtinës tregon karakteristika të organizimit tipik urban të qyteteve shqiptare të zhvilluara gjatë periudhës otomane, me elemente kryesore si xhamit, satkullat, hamamet, hanet, strukturat tregtare të njohura si pazaret dhe zonat e banimit me shtëpi të mëdha vernakulore. Satkullat ishin elemente të rëndësishme të strukturave urbane të qyteteve shqiptare në periudhën otomane. Ato ndërtoheshin afër pazareve dhe në këtë mënyrë ndihmonin tregtarët të dinin kohën e saktë kur të hapnin dhe të mbyllnin dyqanet. Gjithashtu, për shkak të strukturës së tyre të lartë, ishte shumë e lehtë për tregtarët e huaj të gjenin shumë lehtë vendodhjen e pazarit. Satkulla e Prishtinës u ndërtua në shekullin 19 nga Jashar Pasha, me emrin e cilet gjendet edhe xhamia afër Satkullës. Mendohet që ka pas edhe më herët strukturë të tillë, por kjo që gjendet sot është ndërtuar prej shekullit 19. Satkulla ka bazë 6 këndore me lartësi 26 metra.
Deri në 16.5 metra është e punuar me gur, ndërsa pjesa tjetër deri te kulmi është prej tulle, me hapje të vogla harkore në të gjitha anët. Kulmi është i punuar nga konstruksioni i drurit dhe i mbuluar me plumb. Në brendi të kullës gjendet shkallët rrethore prej gurit deri te pjesa me tulla, ku prej e tutje shkallët vazhdojnë të jenë prej druri, element që indikon që kjo pjesë është rindërtuar më vonë. Deri në vitin 2001, kur ndodhi vjedhja e artefaktit, ka ekzistuar edhe këmbana origjinale, funksionale deri në vitet e 70-ta, me mbishkrim të vitit 1764 si datë prodhimi të sjellë nga më të lëndë. Sot, sa atë kulla është monument i listuar dhe në mbrojtje, por fatkeqësisht ajo nuk është e hapur për vizitor dhe si e tillë është e braktisur. Hamami i Madh mendohet se daton që nga shekulli 15. Dikur ishte pjesë e kompleksit të xhamisë së Sultan Muratit dhe sipas legjendës, ndërtuesit e xhamisë u urdhëruan nga Sultan Mehmeti II për të bërë banjë çdo ditë në hamam. Struktura e cila gjendet edhe sot i takon tipologjisë së hamameve dy fishe ku të dy gjinit e shfrytëzojnë në të njëjtën kohë. Hamami është i përbërë nga 16 kupolla, në disa burime me 18 kupolla, të mbuluara me plumb dhe me hapje të vogla për të lejuar depërtimin e dritës. Në monografinë e Prishtinës përmendet roli që hapësirat e hamamit kanë pasur në aspektin shoqëror dhe argëtues të qytetarëve të Prishtinës, e sidomos femrës në një kohë kur dalja e saj nuk ishte praktike. Në vitin 2006 u vendos të bëhet restaurimi i hamamit të madh, intervenim ky që zgjati deri në vitin 2013, kur ndal punimet për shkak të intervenimeve jo profesionale. Sot hamami ka humbur plotësisht origjinalitetin e tij në faqen lindore dhe jugore, duke humbur karakteristikat kryesore të dallueshme për këtë tipologji të ndërtimit. Ndërtesat e ngritura në perimetër të monumentit, sidomos ato në pjesën veriore dhe perëndimore të ndërtesës, e kanë ngulfatur hamamin duke mos e lejuar rrezatimin e tij si monument. Pazaret ishin struktura të rëndësishme dhe karakteristike të qyteteve shqiptare në periudhën otomane. Rreth tyre zhvillohej e gjithë nomenklatura e qytetit. Në këto ansamble tregtare zhvilloheshin zeje të ndryshme, siç ishin nallbanët, këpuctarët, zdrugtarët, qeleshpunuesit, terzint e shumë zeje të tjera, të cilat po ashtu tregtoheshin në po këto hapësira. Brapa meje gjendej dikur pazari i vjetër i Prishtinës, ku sot ka vendin kuvendi i Kosovës. Si në çdo qytet të madh, e veçanërisht me pozitë të vëlishme në kryqëzim me rrugë të rëndësishme tregtare, edhe Prishtina ka pas pazarin e saj pjesërisht të mbuluar bedestenin dhe pjesërisht të hapur. Ky ansambël kishte 400 deri në 500 dyqane, një ose dy katëshe, të organizuara në një rrjet të tendur me rrugica organike të shtruara me kaldrëm. Rrugët të cilat përmenden nga qytetarët e vjetër janë e njohura rruga e vjetër, Divanjolli sot rruga UQK, dhe korzoja e famshme e qytetit, e cila lidhte rrugën Divanjoll me Hotel Unionin dhe xhamin në Llokaç. Në zemër të pazarit ndodhej shatërvani i rrethuar nga dyqane e rrugë. Në kuadër të qashis gjendej xhamia e qashis e shekullit të 15, hamami dhe shumë hane për të akomoduar tregtarët e huaj. Themelet e hamamit të vjetër janë zbuluar dhe pastaj mbuluar përsëri gjatë ndërtimit të ndërtesës së kuvendit të Kosovës. Nomenklatura tregtare e Prishtinës ka qenë dikur ku sot gjendet përmendorja e Vllaznim Bashkimit, kuvendi i Kosovës, kuvendi komunal i Prishtinës dhe hapësirat në afërsi deri te lumi i Vellushëm. Në gjysmën e parë të shekullit të 20, qashia e Prishtinës u rënua me vetdije për t'i hapur vend ndërtimeve të reja të parapara me planin urban të vitit 1953. Në këtë moment, Prishtina humbi komplet indin tregtar duke i lënë të hapësirë ndërtesës së kuvendit të Kosovës, fillimisht të ndërtuar nga arkitekti Bogdan Nestorović në vitin 1948, e rikonstruktuar më pas nga arkitekti Juraj Neidhart në vitin 1960. Sinagoga, apo siç figuron në disa burime depoja hebraike, ka qenë pjesë e pazarit të Prishtinës dhe vetmja strukturë mbetur nga ky ansambël tregtar. Sipas intervistave me persona që mbajnë në mend atë kohë, sinagoga ka qenë pozicionuar në hyrjen e pasme të ndërtesës së Parlamentit të Kosovës. Në vitin 1960, sinagoga u rilokua dhe u demontua pjesë për pjesë për t'u sjellë afër muzeut etnografik ku gjendet edhe sot. Deri para disa viteve është shfrytzuar si qendër e artit bashkëkohor, kurse sot është e papërdorur.
Muzeu Etnografik i Qytetit të Prishtinës apo Shtëpia e Minxhikut shënon një shtresë arkitekturore të shtëpive të banimit të shekullit të 18-19, ndërtesa këto shumë të përhapura në të gjithë Kosovën. Njëherët, Shtëpia e Minxhikut prezanton edhe tipologjinë më të avancuar të shtëpive vernakulare të ndërtuara prej qerpiqit. Si shihet, kuptohet që ka influenca edhe të periudhës otomane, mirëpo me shprehje të dukshme të kreativitetit të mjeshtërve shqiptar. Shtëpia e Minxhikut është një shembull tipik i shtëpive të familjeve në pozitë të lartë shoqërore, siç është rasti i asaj të gjinove. Madhësia, dekorimet dhe numri i hapjeve kanë treguar për pozitën e familjes në shoqëri, si në aspektin ekonomik, kulturor e social. Ansambli përbëhet nga 2 obore të mëdha, obori i hyrjes me konakun e musafirëve në anën e tij të djathtë dhe depon hebraike në anën e majt, dhe obori i brendshëm me shtëpinë e familjes dhe shtëpinë e musafirëve. Të 2 shtëpitë e banimit janë ndërtesa 2 katëshe ku kati i parë është ndërtuar me gur deri në një lartësi, tullat e dheut të papjekur të përforcuara me elemente horizontale të drurit, kurse kati i sipërm përbëhet nga korniza të drurit të mbushura me tulla të qerpiqit. Të përmendet që këto ndërtesa janë punuar dhe janë dizajnuar mençur, duke shfrytzuar energjinë pasive të diellit. Për shembull, streha e dalun te pjesa jugore e ndërtesës është e dalur qëllimisht në mënyrë të mbrojtjes së hapësirës, së të nxehjes së hapësirës gjatë stinëve të verës dhe lejimit të dritës së diellit dhe ngrohjes së hapësirës gjatë stinës së dimrit. Çka i karakterizon interierin e shtëpive tradicionale është ngrohtësia dhe atmosfera të cilat ato prezantojnë, si fakti i përdorimit të drurit në elemente dekorative si dhe në elemente arkitekturore. Gjithashtu, një vëmendje e veçantë i është jap edhe shkollës njerëzore, si dhe janë hapësira të ndriçuara mirë. Dhoma ka qenë hapësirë multifunksionale ku familja ka kaluar të gjitha funksionet ditore, ato të fjetjes, ushqimit si dhe qëndrimit ditor. Gjithashtu, këto hapësira kanë pas edhe hapësirat e deponimit, ku mund të shohim raftet ku janë deponuar enët, si dhe hapësirat ku janë ruajtur dyshek të cilat janë përdorur pastaj gjatë ditës, si dhe hapësira për pastrim siç është hamami në anën time të majtë. Për shkak të tipologjisë së tij karakteristike arkitektonike, vlerës estetike, historike e edukuese, ansambli u vu në mbrojtjen të shtetit në vitin 1964. Deri në vitin 1990, kompleksi i Minxhiku shërbeu si muze natyror dhe më pas në vitin 2003 u kthye në një muze etnologjik që strehonte një koleksion të gjerë të elementeve etnografike të përdorura në jetën e përditshme të shoqërisë shqiptare të asaj kohe. Restaurimi i fundit ka nisur në vitin 2017 dhe për të është caktuar një fond prej 30.000 euro. Në këtë moment janë mbezulluar punimet dhe muzeu është pjesërisht i hapur për vizitor. Shtëpi Banimi i Mer Berisha është shtëpi vernakulare ndërtuar në gjysmën e dytë të shekullit të 19. Ndodhet në qendrën e vjetër historike të Prishtinës, afër pazarit të vjetër. Nga fotot të vjetra të Prishtinës, shihet që i gjithë rendi dhe lagja afër kësaj ndërtese ka qenë plot me shtëpi të llojit të tillë. Edhe pse ka shumë pak që ka mbetur nga struktura ekzistuese për të lexuar arkitekturën e ndërtesës, nga fotot të vjetra të ndërtesës shihet që shtëpia ka qenë 2 katëshe me hapje në të 2 katet. Në katin e dytë ka pas një çardak të mbyllur me dritare në të 3 faqet e saj. Siç shihet nga mbetjet, edhe ky monument, si shumica ndërtesave të kësaj periudhe, është ndërtuar nga mure masive prej tullave të qerpiqit në katin përdhe, të lidhura me troje të drurit dhe skelet druri me mbushje të qerpiqit në katet e sipërme. Objektet në prapavi u dogjën në vitin 2013 për arsye të panjoftuna. Të njëjtin fat e kishte edhe Hotel Unioni në atë kohë. Këto zjarre aksidentale kanë qenë shumë të shpeshta në atë periudhë dhe kanë ndodhur në gjithë Kosovën. Shtëpia Banimit e listuar në emrin e Kurtesh Sulejmanit është ndërtuar në vitet 1880 dhe ndodhet në bërthamen historike afër xhamisë së Jashar Pashës dhe Muzeut të Kosovës. Afër kësaj shtëpie gjenden edhe shtëpi të tjera të njëjtës periudhë, si ajo e Salih Shafçiut dhe Muhamet Seidiut. Nga fotot të vjetra të Prishtinës, shihet që gjithë rendi dhe lagja afër kësaj ndërtese ka qenë plot me shtëpi të llojit të tillë.
Për shkak të përkeqësimit të saj dhe zbulimit strukturor nga humbja e fasades, mund të shihet se shtëpia ka një sistem ndërtimi bodndruk i përbërë nga strukturë me kornizë druri dhe mbushje me tulla qerpiqi. Në gjendjen aktuale, monumenti është i braktisur dhe përkeqësuar rënd. Gjatë vëzhgimit vizual në gusht të vitit 2020, shtëpia duket e braktisur në një gjendje të dëmtuar rënd me humbje të mbulesës së qatisë, humbje të materialit ndërtimor dhe të mbështjellësit deri në kërcimin e integritetit strukturor të ndërtesës. Shfrytëzoj rastin të shpreh shqetësimin për lënien e trashëgimisë në këtë gjendje, në mëshirë të kohës dhe në mëshirë të individëve ose grupeve të cilët për përfitime biznesore po shkatrojnë trashëgiminë. Mbetjet e fundit të indit historik të Prishtinës po zhduken dita ditës, duke fshirë komplet një epokë të kulturës dhe arkitekturës të banimit të shekullit 18 dhe 19. Patjetër që institucionet përgjegjëse për ruajtjen dhe mirëmbajtjen e trashëgimisë janë përgjegjëse, mirë po këto gjëra nuk mund të arrihen vetëm pa mbështetjen e komunitetit. Ndërtesa e shkollës së parë shqipe gjendet në pjesën perëndimore të qendrës historike të Prishtinës dhe është ndërtuar në gjysmën e dytë të shekullit të 19 nga Abdurrahman Pasha, shqiptar nga Prishtina. Në vitin 1880 është djegur, por është rindërtuar prapë nga djemtë e tij. Në 1908 në këtë ndërtesë hapet gjimnazi që kishte rreth 250 nxënës shqiptar. Pas luftës së dytë botërore, një kohë është shfrytzuar si kazermë e ushtrisë së ish-Jugosllavisë. Ndërsa në një kohë kjo ndërtesë është shfrytzuar për banim jo formal nga disa familje. Muret e ndërtesës janë të punuara nga gurët dhe tullat të veshura me sovat e cilat i ka degraduar koha. Nga gjurmët në fasadën verilindore dalluan se dritaret kanë mësuar ndryshime nga gjendja burimore, kurse në atë jug perëndimore janë ruajtur hapjet origjinale. Sot ndërtesa është e braktisur dhe në gjendje shumë të deterioruar, e rrethuar me elemente mbrojtëse për të mbrojtur qytetarët që kalojnë mbi saj. Sistemi e kurudhor në Kosovë filloi ndërtimi në vitin 1874, atëherë kur ushtri linja Selanik-Mitrovic dhe përfundoi në vitin 1963, fillimisht duke lidhur vetëm qytetet brenda Kosovës dhe më pas edhe qytetet e rajonit. Ndërtesa e stacionit e kurudhor të Prishtinës u ndërtua në vitin 1936 nga një kompani britaneze dhe franceze në momentin kur linja hekurudhore u shtri edhe në qytetin e Prishtinës në vitin 1934. Hyrja në ndërtesë është lehtësisht e dallueshme me volum të nxjerrur dhe kulm 2 ujor. Gjithashtu porta hyrëse është pika simetrike e ndërtesës, e cila shtrihet horizontalisht në një kat, duke u ngritur në 2 kate tek 2 volumet kufizuese në të dyja fundet e ndërtesës. Në pjesën e brendshme, në anën e shinave, ndërtesa ka po të njëjtin trajtim përveç arkadës tek hapësirat pritëse. Ndërtesa ekzistuese ka ende elemente arkitektonike të ruajtura si biletaria, porta dhe detaje dekoruese të tavaneve. Viteve të fundit, ndërtesa është shfrytzuar si bare nate dhe si rrethoj në pjesën jugperëndimore të ndërtesës ka pasur intervenime jo kompatibile, duke prezantuar materiale të reja dhe duke humbur detajet karakteristike të kësaj periudhe. Në luftën e vitit 1999, shumë qytetarë të qytetit të Prishtinës dhe të Kosovës u bartën në Blac përmes trenave nga ky stacion. Prandaj kjo ndërtesë bart një vlerë të pakontestueshme historike për qytetin dhe për Kosovën, sepse shumë qytetarë u ndanë nga familjet e tyre dhe lanë qytetin e tyre. Në vazhdën e aplikimit të planit urbanistik të vitit 1953 për ristrukturimin e qendrës moderne të qytetit të Prishtinës, xhamia e cila dikur gjindej prapa meje, xhamia e Llokaçit, e ndërtuar në vitin 1551, u rënua në vitin 1954 për t'i hapur vend ndërtimi të Hotel Bozhuri i Kosovës. Hoteli u emërua në bazë të lulës Bozhur apo lulkuqes, e cila është specie shumë e përhapur në Kosovë. Ndërtesa u dizajnua nga inxhinieri Pozaniakov dhe arkitekti Nechajev në periudhën 1955-1958.
Ajo është konceptuar thjesht e ndarë në 2 volume, një i shtrirë horizontalisht të këmbët e volumit vertikal, i cili ngrihet 4 kate mbi katin përdrejt duke pasqyruar qartë funksionet e brendshme. Volumi i shtrirë ka hapësirën e restoranit dhe funksioneve të tjera ndihmëse. Në foto të vjetra të ndërtesës, në fasadën perëndimore shihet mozaiku i 3 kalorëse, të cilat me kohë janë larguar. Ish Hotel Bozhuri, më vonë Hoteli Liria, u privatizua në vitin 2006 dhe u blen nga kompania Mabetex, e cila ka në menaxhim me emrin Swiss Diamond Hotel. Sot hoteli tregon pothuajse as pak shenja të ndërtesës origjinale më të vjetër se 50 vite, duke e mbeshur shprehjen karakteristike me balkonet restrinksive dhe gjuhën e pastër racionale të modernizmit, me një përzierje të elementeve neoklasike dhe materialeve bashkëkohore jo kompatibile. Hotel Bozhuri ishte hapësirë shumë e frekuentuar nga shoqëria e qytetit, ku takoheshin elita e qytetit, duke shërbyer si hapësirë ku morën shumë vendime të rëndësishme. Shtëpia Madrave Gërmia, e para e llojit të tillë në qytetin e Prishtinës, shënon një pikë të rëndësishme për shoqërinë e qytetit, atë të kalimit nga një shoqëri allaturka me qarshi të hapura dhe zeje ku punoheshin dhe tregtoheshin këto produkte, në një shoqëri alla frënga me produkte të industrializuara ku vetëm tregtoheshin në këto hapësira. Ndërtesa Gërmisë është projektuar nga arkitektja Liliana Rashevski në vitin 1970 dhe ndërtimi i saj zgjati deri në vitin 1972. Ajo është e vendosur në sheshin më të rëndësishëm në Prishtinë, sheshin Nëna Terezë. Ishte e njohur në qytet për shkak të vëllimit të saj karakteristik tektonik, me një mbështjellës karakteristik me panele alumini, dritare të mëdha dhe përdorim të shkallëve lëvizëse, si ndërtesa e parë që i kishte ato në atë kohë në vend. Fakt që e bëri atë më të popularizuar në mesin e qytetarëve të Prishtinës dhe veçanërisht fëmijëve të tyre. Ndërtesa kaloi nëpër disa ndërhyrje gjatë 20 viteve të fundit, ndryshime që transformuan ndërtesën duke e bërë atë të dukej ndryshe nga sa dukej në të kaluarin. Gjatë periudhës së pas luftës, ajo shërbeu si shtëpi për Ministrinë e Shërbimeve Publike, pas kësaj për Ministrinë e Administratës Publike dhe së fundi është në shfrytëzim nga Ministria e Infrastrukturës dhe Administrata Tatimore e Kosovës. Këto transformime ndodhen në afate të ndryshme në mesvitit 2001 dhe 2008. Më vonë, qeveria paraqiti një plan për ta prishur atë dhe duke propozuar një projekt për sallën koncertale të qytetit, për ky fakt ngriti një debat të madh publik në mes qytetarëve. Organizata lokale Dokomomo, Kosova, përmes një kërkese drejtuar Ministrisë së Kulturës, Rinisë dhe Sportit, bëri të pamundur që ndërtesa në tetor të vitit 2018 të renditet si trashëgimi kulturore moderniste midis ndërtesave të tjera të trashëgimisë kulturore. Shtëpia Madrave Gërmia gjithashtu shënon edhe një pikë tjetër të rëndësishme për shoqërinë e Prishtinës, atë të vëditësimit të qytetarëve për mbrojtjen e trashëgimisë arkitekturore dhe mbrojtjen e memorjes kolektive. Në vitet e 70-ta, kur provincat si Kosova morën autonominë e plot nga Federata Jugoslave për menaxhimin e resurseve natyrore, lindi nevoja për hapësira bankare dhe administrative. Për këtë arsye, në vitin 1972 u hap konkursi për punimin e objektit të Bankës Qendrore të Kosovës. Konkursi u fitua nga arkitektët Milan Pavlović dhe Milan Tomić, dhe punimi i kësaj ndërtese filloi në vitin 1975. Ndërtesa nuk u përfundua deri në vitin 1978. Kosova Banka kishte 13 kate dhe volumin e përtesës ku është hyrja kryesore. Në kullën vertikale ishin të vendosura hapësirat administrative, prandaj ndërtesa ka transparencë me shumë xhama, për çka dhe nuk ndjehet lartësia e saj si peshë vizuele. Mendohet që me projektin origjinal ishin parapar 2 kulla të njëjta, por vetëm njëra u realizua. Me ngritjen e volumit, shputa e kateve shkon e zvogëlohet duke krijuar shkallëzim përgjatë vertikalitetit të volumit. Karakteristikë tjetër është edhe transparenca e konstruksionit, e cila merrte pjesë edhe në kompozicionin arkitektonik. Nivelet e kateve dhe boshti kryesor konstruktiv i kullës janë shumë të dukshme në fasadën e ndërtesës dhe japin asaj vertikalitet. Në boshtin kryesor gjenden edhe shkallët, të cilat shihen edhe nga jashtë duke krijuar një dinamik të lëvizjes brenda volumit.
Pas luftës së vitit 1999, ndërtesa u renovua me materiale jo kompatibile, duke mbuluar dukjen e strukturës dhe shprehjen arkitektonike origjinale të lëvizjes arkitekturore që reprezenton kjo ndërtesë. Radio Prishtina filloi transmetimin pas luftës së dytë botërore, fillimisht me seli në Prizren dhe më pas u zhvendos në Prishtinë, ku në vitin 1945 bëri transmetimin e parë. Më pas, në vitin 1974, u bashkangjet edhe Radio Televizioni i Prishtinës. Radio Televizioni i Prishtinës ka vlerë të pakontestueshme historike, si institucion i cili bëri bartjen e informatës në gjuhën shqipe në një kohë kur kjo nuk ishte punë e lehtë. Ndërtesa e Radio Prishtinës është ideuar nga Oton Gaspari, arkitekt sloven në vitin 1965, specifikisht për këtë funksion. Ndërtesa dukshmërisht përbëhet nga 2 volume, njëra shtrirë horizontalisht dhe tjetra ngritur vertikalisht. Të dy volumet kanë tërësinë dhe shprehjen e tyre në veçanti, por edhe qëndrojnë në harmoni komplementare në përgjithësi. Në volumin vertikal me bazë të trekëndshit janë dizajuar hapësirat administrative. Për shkak të këtij funksioni që kërkon ndryshim të mirë, volumi i ngritur 10 kate ka shumë hapje në fasadë me dritare në rend në të gjithë perimetrin e fasadës. Pjesa tjetër me material të plotë është e punuar nga betoni. Pjesa horizontale e ndërtesës tek pjesa e hyrjes merr një ngritje të volumit në formë të një pirgu. Në këtë pjesë janë të vendosura sallat e radios dhe pjesa teknike e realizimit të lajmit, e cila ka shprehje më solide për shkak të mosnevojës së ndriçimit. Karakteristike e shprehjes arkitektonikës është fasada prej betoni natyral me teksturë të brinjëzuar. Ndërprerja e programeve nga ky televizion u realizua me masa të dhunshme të ndërmarra nga qeveria serbe në vitin 1990. Sot ndërtesa shfrytëzohet nga Radio Prishtina dhe një pjesë nga Koha Vizion. Në vitin 2019, Radio Televizioni i Prishtinës nuk i shpëtoi intervenimeve jo adekuate me materiale jo të përshtatshme, duke cënuar imazhin autentik dhe karakteristikat arkitekturale. Grand Hotel Prishtina u projektua në vitin 1974 nga arkitekti kosovar Bashkim Femiu dhe arkitekti serb Dragan Kovačević si një hotel me madhësi të mesme, përfaqësues i arkitekturës së modernizmit të vonë në Prishtinë. Më shumë duke synuar nga një stil ndërkombëtar sesa duke u përpjekur në të vërtetë të përshtatet me arkitekturën përreth. Ndodhet në qendër të qytetit, duke qenë një pjesë shumë e rëndësishme e planit të përgjithshëm urban të vitit 1953 për Prishtinën nga Dragutin Petrović dhe duke shërbyer si një portë hyrëse në sheshin kryesor, atëherë të quajtur Marshal Tito dhe sot Zahir Bayaziti, një kompozicion shumë të studiuar nga profesor Femiu, fondi profesional i të cilit ishte i specializuar në planifikim urban. Mënyra se si është vendosur duke thyer disi linearitetin dhe vazhdimsinë e bulevardit Veri-Jug, krijon hapësirë publike të vlefshme pozitive rreth tij. Ndërtesa përfaqëson një pikë referimi në arkitekturën moderniste të Prishtinës dhe për shkak të vëllimit të saj karakteristik të bërë thjesht me vëllime të pastra duke transmetuar një ndjenjë të caktuar të ritmit dhe përsëritjen qetësuese nga rruga vendosur në raport me njëra tjetrën. Në këtë hotel ka qëndruar edhe Tito në vizitën e tij të fundit në Prishtinë. Pas privatizimit të hotelit, në vitin 2012, filloi restaurimi i hotelit, mirëpo u ndërprej për shkak të protestave të qytetarëve dhe arkitektëve për mënyrën e ndërhyrjes, i cili prezantonte materiale të reja dhe mbuloi elementet karakteristike arkitekturore të këtij objekti. Për faktin që shumë elemente të hotelit, sidomos nga interieri, kanë ndryshuar me kohë, është e pamundur që ky objekt të listohet si ndërtesë moderniste, si trashëgimi moderniste. E vetmja pjesë e cila ka mbetur ka elemente të periudhës kur është ndërtuar ndërtesa, hoteli, është holli i hotelit. Në serinë e ndërtimeve të viteve 70-ta, u ndërtua edhe qendra e rinisë dhe sportit të qytetit të Prishtinës. Për shkak që Kosova kishte shumicë të popullatës të rinë, lindi nevoja për një hapësirë sportive dhe rekreuse, ku do të mbaheshin gjitha lojrat e federatës. Ndërtesa u quaj dikur bërë dhe Ramis, në bazë të 2 heronjve të luftës së dytë botërore dhe heronjve të Jugosllavisë, Boro Vukmirović dhe Ramis Sadiku. Ky
ishte një simbol i vllazërisë të shqiptarëve dhe të serbëve, të cilët bashkëjetonin në atë periudhë. Ky element, kjo karakteristikë duket që është tentuar të shprehet edhe në mënyrë arkitektonike me 2 volume të cilat ndajnë një element strukturor të përbashkët. Ndërtesa Boramisit ishte produkti një konkursi të mbajtur në vitin 1974, ku thirrën 6 studio dhe fitues ishte Studioja e Arkitekturës me qendër në Sarajevo, DOM, me arkitektët kryesor Živorad Janković, Halid Muhasilović dhe Sretko Eshpek, të cilët kishin shumë projekte të tipologjisë së njëjtë të realizuara në të gjithë federatën e atëhershme. Ndërtimi zgjati nga viti 1974-1982 dhe kontraktor për realizimin e ndërtimit ishte kompania Aramis Sadiku. Zgjidhja ofruar nga ekipi nga Sarajeva e vendosur në 60.000 metra katror, përfshinte një sallë të madhe universale, një sallë të vogël, 4 salla stërvitjeve, një sallë bowling, ambiente të shumta shoqëruese, një shtëpi për të rinj, qendër tregtare, pishinë të mbyllur, fusha sportive në natyrë, për sporte të vogla, patinazh dhe pishinë të hapur. Ajo që e bën të veçantë është vëllimi i saj, shkolla e saj, materialiteti dhe fakti që punon si një pikë lidhëse me shumë pika të rëndësishme të kontekstit. Ndërtesa ka lidhje me rilindjen, stadiumin dhe në projektin origjinal është dashur të ketë një platformë që lidh atë me Grand Hotelin. Me 25 shkurt të vitit 2000, ndërtesa u dëmtua rënd nga zjarri, prandaj salla e madhe sot qëndron e papërdorur dhe jo funksionale, ndërkohë hapësirat e tjera përdoren në mënyrë aktive, por nuk ruhen siç duhet. Brenda kompleksit Boramisi ndodhe dyqani i ëmbëltorëve i njohur si Elida, i cili nuk ishte thjesht një ëmbëltore dhe kafene, por përfaqësonte një pikë takimi informale të rëndësishme për elitën e kohës, artist, politikan, aktivist, për rreth fundit të vitit 80 deri në fillim të viteve 90. Ajo përfaqësonte një hapësirë të përbashkët ku po zhvilloheshin diskutime të rëndësishme, programe të ngjarjeve dhe shumë iniciativa për shoqërinë. Ideja për ndërtimin e pallatit filloi në vitet e 60-ta, por tek arkitekti nga Shkupi Georgi Konstantinovski erdhi në vitin 1971. Dhe për 3 muaj në byron e tij underground, pallati i shtypit Rilindja u ideua. Kur themeli i ndërtesës u vë në vitin 1972, por punët e ndërtimit u ndalën për arsye financiare për të vazhduar përsëri në vitin 1974. Në vitin 1978, ndërtesa u përfundua tërësisht. Godina përbëj nga kulla e lartë 18 kaqe, ku janë të vendosur hapësirat e punës së gazetarisë dhe botimit, dhe sallën e shtypshkronjës poshtë kullës të organizuar në 2 kate. Baza e katit të kullës është katrore me bërthama konstruktive në qendër dhe shtylla 30-140 në të gjithë perimetrin e ndërtesës, të dukshme haptazi dhe në fasadë si pjesë gjuhës brutaliste. Pjesë e shprehjes në fasadë janë edhe elementet vertikale, të cilat në fasadë duken në formë të tërkëndshit, të ngjyrosura me të bardhë, elemente të cilat i japin vertikalitet dhe thellësi volumetrike godinës. Është karakteristike të përmendet, inovative për kohën, fakti që të gjitha instalimet e nevojshme për funksionimin e ndërtesës kalojnë nëpër këto elemente të fasadës, ide për të cilën arkitekti ishte frymëzuar nga profesori i tij Paul Furdov në projektin e qeverisë në Boston. Gjatë viteve 80-90, Rilindja pajisur me teknologjinë më të avancuar të kohës, hyri edhe në tregun ndërkombëtar të shtypshkronjave, duke shtypur libra të njohur nga Polonia, Gjermania lindore, Hungaria, Slovenia e më shumë. Në vitin 2009, pallati i shtypit Rilindja u renovua për t'i japur hapësirë institucioneve të qeverisë së Kosovës, duke prezantuar një mbështjellës komplet të ri, i cili mbuloi shprehjen origjinale arkitekturore karakteristike për periudhën e modernizmit, kohë në të cilën ishte projektuar ky objekt. Ndrimi i imazhit të objektit ndikoi edhe në siluetën e qytetit, me rast pas vizitës së tij, arkitekti i cili e dizajnoi këtë objekt, menzi e njohu objektin e tij. Këto ishin disa prej ndërtesave të cilat i përzgjedhëm për këtë arkitektur rreth qytetit Prishtinës, ndërtesa të cilat janë karakteristike dhe të dallueshme dhe të cilat e plotësojnë tregimin për Prishtinën. Mos harroni, për më tepër informata shiqoni webfaqen e projektit preservingprishtina.city.
ku do të gjeni foto dhe informata të më tutjeshme për këto ndërtesa. Gjithashtu ju inkurajoj që të hyni në webfaqe dhe të kontriboni në mënyra të ndryshme me informatat cilat ju i keni dhe të cilat do të ishin të dobishme për këto ndërtesa. Faleminderit për vëmendjen.